Byroja e Kuvendit ka përjashtuar 5 ditë nga punimet parlamentare tre deputetët të opozitës, Paloka Aristani e Keta, si dhe Erjon Braçën e PS-s. Ndërkohë për ish kryeministrin Berisha është bërë vretje. Këto vendime vijnë pas ofendimeve personale dhe konfliktit fizik në seancën e fundit, që të dyja forcat politike nuk e pranuan këtë vendim. Ajo që më shqetëson mua pas këtij vendimi të sotëm, ka të bëjë me faktin se në parlament po legjitimohet një regjim i dhunsh. Fyerje, sharje, sulmi personal dhe natyrisht sulmi ndaj jetës private të gjithë secilit. Një regjim i dhunshëm që kryesohet nga Sali Berisha vetë, siç në këto 25 vite ka qenë po ky njeri në krye të këtij regjimi. Ka ku të shkojë më të vi kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike për të qelluar dhe fati im është që ngre dorën dhe i kap dorën zotnis? Edhe sot byroja e kuvendit për që përsëriti qëndrimin me dy standarde, me dy fytyrësi, duke barazuar fyërsit me ata cilët udhënuan me fjalor thellësisht papranueshëm, në shembujt e kahershëm ku toleron kryeministrin me fjalor të shturur, toleroi edhe sot deputetin Braçe, duke barazuar atë me deputetët e tjerë. Ndërkohë deputeti socialist Braçe kërkoi nga kreu i kuvendit Ilir Meta që të mbajë përgjegjësi dhe të administrojë më mirë seancën. Kryetari i kuvendit duhet marrë përgjegjësitë dhe natyrisht ta administrojë seancën e kuvendit. Braçe u shpreh gjithashtu se Edmond Spau e ka kërcënuar gjatë mbledhjes së byros. Vjen në mbledhjen e byros dhe dëgjoi Edmond Spau që kërcënon personalisht aty dhe thotë që nëse ju smerni masa ndaj këtij, do ketë përkeqësim edhe në plan personal. Po kë kërcënojnë këta? Se dëgjova dha ditë kur doli nga mbledhja e byros këtu, javë si shkoi, e dëgjova dhe sot. Kë kërcënojnë këta? Çfarë janë këta që kërcënojnë me këtë lloj gjuhe?